Ajo nuk pengon ushtrimin e funksionit të deputetit si përfaqësues i parlamentit. Në këtë kuadër, ndalimi i parashikuar nga neni 242.2 i kodit të procedurës penale, sipas të cilit masa e pezullimit nga funksioni nuk zbatohet ndaj të zgjedhurve, nuk mund të konsiderohet garanci kushtetuese për imunitetin e deputetit. Kjo, sepse në rastin konkret, masa e sigurimit është kërkuar ndaj një funksionari të emëruar i cili nuk punon mandatin e deputetit. Gjithashtu, nocioni i të zgjedhurve, sipas kodit zgjedhor, i referohet vetëm funksionarëve që ushtrojnë funksione publike, për shkak të zgjedhjes nga vota popullore, ndërsa funksioni i ministrit nuk është i zgjedhur edhe nëse mbajtësi është deputet. Por rrjedhoj, ndalimi sipas në 242 të kodit të procedurës penale nuk gjen zbatim kur masa pret një funksion të emëruar dhe masa e pezullimit duke qenë parandaluese nuk synon lirinë personale apo mandatin ligjvënës të deputetit. Në vlerësimin tonë, interpretimi i kundërt sipas të cilit imuniteti i deputetit do të shtrihet mbi funksionin e ekzekutivit të ministrit, bie ndesh me parimin e barazisë para ligjit, sipas në 18.1 të Kushtetutës, ku parashikon të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Po ashtu, një interpretim i tillë do të binte ndesh edhe me në 1 të Kushtetutës, pasi do të synonte balancën kushtetuese ndërmjet pushtetit ligjvënës dhe atij ekzekutiv, duke i trajtuar si funksione të njëjta. Në vlerësimin tonë, Kushtetuta nuk ka synuar të mbrojë funksionin ekzekutiv nga kontrolli penal, por të sigurojë pavarësinë dhe vrimtarinë e kuvendit sipas parimeve të ndarjes së pushteteve dhe ekuilibrave kushtetues. Kërkuesi ka pretenduar gjithashtu se masa e pezullimit nga funksioni duke synuar kompetencat e Këshillit të Ministrave dhe penguar ushtrimin e detyrave të ministrit, ka shkelur parimin e ndarjes së pushteteve sipas në 7 të Kushtetutës. Në vlerësimin e prokurisë së posaçme, ky pretendim është i pabazuar, pasi masa e pezullimit ka karakter ligjor parandalues dhe është vendosur brenda procedimit penal pa përfshirë kryeministrin apo Këshillin e Ministrave. Por rrjedhoj, nuk ekziston ndërhyrje në kompetencat e pushtetit ekzekutiv. Përkundrazi, masa siguron që ushtrimi i funksioneve publike të mos pengojë hetimin penal dhe shërben për ruajtjen e pavarësisë së gjyqësorit duke respektuar plotësisht parimin e ndarjes së pushteteve të sankcionuar në 7 të Kushtetutës. Arber, kjo ishte përgjigja e prokurorit Prençin, i cili është pali interesi. Jo, po dha disa argumenta. Jo, po s'quhet fare. Për mua quhet ajo që do thotë gjykata kushtetuese, jo që thot prokurori, është pali interesi zotri. Mund të japim vetëm që thot përfaqësuesi i Këshillit të Ministrave që thotë të kundërtën. S'ka asnjë vlerë. Janë pali interesi miku im. Diskutimi nuk është hetimi. Shiko, nuk është problem hetimi zonjës Balluku, cili do zyrtar që do vinë të ardhmen, që mund të hetohet. Nuk ka asnjë shqetësim me këtë pjesë. Të gjithë more, kanë bërë shkelje, do përballen me gjyqin, shkojnë të vuajnë pasojat e tyre. Pezullimi është problemi. Pezullimi për mua është te kalimi i kompetencave. Nuk është kërkesa dhe arrestimi i di rrethana ti se s'pa kaloj në këtë masë. Pra pezullimi do dish rrethana, do dish gjendjen. Sepse ta thash, ore zotri, SPA ka provuar dhe ka diskutuar, ka gjetur si burim presionin që i ka bërë kjo antarëve, varet vetë zotri, nuk mund ta lindte SPA në më Belinda Ballukun të prishte provat. Ishte i detyruar të jetë këtë masë. Procedurë, ore ti kupton që ta posvarrisin heqjen e mandatit. Çfarë do bënte SPA Shkatron dhe provat, shkatron institucionet. Këtë bësh me një ministre që ka vjedhur 5 miliard euro, o zotri. Tim tani ka më shumë procedurën. Je ka bërë komplet zotri. Në asnjë moment nuk lejohet që ti të mos respektosh ligjin. Belinda Balluku ka intimiduar dhe kërcënuar përmjet 28 prokurorë ato zotri. Spaku të Premçin. Ka intimiduar. Ore, gabim thotë, do dish rrethana. Pse SPA-ku mori këtë lloj vendimi mos zotri? Ko arrestimin. Pse? Po e kanë kërkuar pra nuk i lejojnë. Priste provat. Jo. Zotri, aty ka njerëz që janë bërë të penduar dhe e kanë ikur nga Shqipëria, o Arber. Kërkuan pezullim, pastaj arrestim. Ju merrni me që luajmë ne tani luajmë loj kukullat. Jo, arrestoje zot. Këtë arrestosh. Ka procedurë pra, ka procedurë. E kaluan ata pas pezullimit, kalojmë atje. Fakti që ishin të detyruar që ne duhet kuptosh rrethanat. Fakti që gjykata kushtetuese ka pranuar. Mos bëjmë interpretimi juridik. Çfarë ka pranuar gjykata kushtetuese? Nëpërmjet presionit. Cilën ankesë? Po çka presion? Po presioni dukshëm, ka sa dush më. Po më ta them unë. Ky zoti Sadushi në fillim ishte pro heqjes, ishte kundër Ballukut e doli pro. Zoti Sadushi gjykata e lartë, mos ka lidhje. Më fal, Beci. Zoti Beci, po ka qenë pro fillim, ka qenë 2-1 pro, pastaj ndryshoi votën. Pse ndryshoi votën e di ai? Por duhet të kuptosh ta merrte si dosje në atë. Arber, ne mund të bëjmë interpretime nga më të ndryshmet. Unë do le them shqiptarëve vetëm këtë gjë, se unë nuk jam kundër mendimit tat sepse ti mendon kundër ti. Jo, por argumentet dhe situata që ne ndodhemi duhet pranojmë. Ore pezullimi dakord, nuk mund të heqësh dhe unë kryeministrin, po jo ministrin. Votën, o vëlla, qeverinë shqiptare, qeverisë Belinda apo Edi Rama. Kush e qeverisë?
ta them edhe një herë. Po edhe unë s'dua që nesër kryeministri Radhës t'i ikin nëpërmjet pezullimit. Të hetohet, të arrestohet, po i ka bërë këto shkelje që thonë ti. Pas një diskutim. Ato shkelje as diskutojnë. Por pezullimi ka qenë një masë e detyruar emergjente nisur nga rrethanat që është gjendur SPAK para 2 muajsh. Sepse po prishte provat, po largonte njerëzit, po intimidonte njerëzit. SPAK nuk. Ore duhet ta largoje nga zyra që të mbajnë administrim të gjithë provat e mundshme. Pisliqet ajo. Si? Po ta çesh në burg. Zyrja dokumentat. Po jo më çoj në burg. Nëse ajo i merr në shtëpi e shkelje. Çoj në burg më Në burg ka procedurë. Dhe mi të gjitha si vi procedurë ta njëri kërkon të shpëtojë një hajdut e 5 milion euro për lirë muhabet. Si mund të prishen provat për një tender që është bërë 5 vite më parë dhe dosje sekuestruar. Sepse dokumentat janë aty. Ka të tjerë dokumenta, ka të tjerë shkelje, ka të tjerë persona në hetim, po jo persona ashtu. Një kontratë janë mbi 10 telefonat sekuestruar. Një kontratë tender është zotri, po të mbarova, shkon në 4 institucione. Shkon Ministri Financave, shkon Thesar, shkon te Atrako, shkon edhe te Ministria. Është e pamundur një dosje tenderi që është bërë para 5 viteve të manipulohet pas 5 vitesh. Nuk është vetëm çështje kontrate. Ka dhe shumë detaje të tjera që SPAK kërkon të jetojë, të cilat gjenden me burim, informacioni, dokumentat që janë për zyra. Po flas për pezullimin më. Pezullimi do të thosh rrethanën. Hajde tash. Poli, hetim, arrestim po i ka bërë. Ora unë jam dakord që pezullimi largon kryeministin nga detyrat zgjedhur me votë, dhe kjo nuk është e drejtë. Por duhet kuptojmë situatën. Është e drejtë, më është ligjore apo jo? Ore, këtë ligjore interpretimi është më. Interpretimi gjykatës kushtetuese nuk do të thotë interpretim të Poli, si lexove komentet e zotit Premçi? Po më pyet mua. Po, Poli. Ose komentet këtu jam dakord, po Arbëri se kuptoj sepse dakord zoti Premçi është pal, interesi Arbëri nuk e kuptoj që del me vendimin. Arbëri se kuptoj ku është pal. Tani ne jemi gazetar dhe do ti të më bësh fal, nuk më bësh shtypje fare mua kjo gjë. Po se ti the që nuk duhet. U shfaqe si pal. Po unë jam mendimin tim. Unë jam mendimin tim, po unë s'jam pal zyrtare, ndërsa ata që ti citoj pak më lart janë zyrtarisht pal. Prandaj të pyet me ti si e pal të SPAK-u më zotëri, je zëdhës i SPAK-u, ta dim. Ke filluar punë. Të të urojmë valla. Jam zëdhënës i drejtësisë. Të urojmë. Tani dëgjoj një sekond. Jam krenar të jem zëdhënës i drejtësisë, te ky vend ka vuajtur vetëm për drejtësi. Se politikanë të korruptuar drejtësisë së drejtë jemi të gjithë zëdhënësa. Tani dëgjoj një sekond. Ti vet the që kjo nuk është çështje emrash, po e nxjerrin këtë çështje emrash, se po të mos ishte çështje. Dëgjoj një sekond. Atë kujtoj ty Arbër kur shkarkoi për shembull ministrin e jashtëm, atë që solli si prurje të madhe Gen Sakën Edi Rama dhe u bë vetë ministri jashtë. E mbanën? Po, se Meta nuk ja dekretoi asnjëherë. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që s'ka të bëjë individi aty. Dhe SPAK-u nuk ka kërkuar pezullimin e Ministrisë së Infrastrukturës, Ekonomisë, janë gjithë ato atje brenda. Të individit që rinë atë zyrë, sepse ky individ ka fakte, ka indicio të caktuara që është marrë me këtë punë dhe njëkohësisht shantazhon dhe mund të prish dhe është duke prishur provat. Dhe ai thot atij, është e rrezikshme apo jo? Ti je kryeministri i vendit, dëgjoj një sekond se më pyeti mua. Ti je kryeministri i vendit. Pra është i rrezik. Po zotëri, dëgjoj një sekond. Nëse kjo është kaq e pastër dhe ky Rama beson te pastërtia e saj, pse nuk shkon kjo më të përballet normal? Po kapet pas karriges atje për të cilën e akuzohet se e ka shpërdoruar në rastin më të mirë. E para, e dyta, ne tani do merremi se ky është një kurth shumë i madh që fusin opinionin publik dhe është gati 90% e analizës që bëhet. Jo po procedura, jo po juridike, jo po të drejtat, jo po do na bjerë kjo, jo po destabiliteti i qeverisë, jo po firmos. O zotri, po mirë mo, kush prevalon? Mbi të gjitha, prevalon ndërprerja, goditja, zbulimi i grabitjeve që shkojnë në miliarda dhe që ty të kanë dalë dhe sheshit, sepse ne po i shikojmë punët publike si po na çajnë rrugët, tunelet pa hekur, të pakolauduara ose që s'janë marrë përsipër, dhe tani na që nga merak i madh juridik emri i ministres. Po pse mo, gjithë kjo parti socialiste me 700.000 vota
me akademi politikanësh, me si Rama tha, nes të na bien, tha, 1.000 të na bien nga Spaku, tha, 800.000 nxjerrim, tha. Si pas ka ngesur kaq keq te një emër që nuk e dim dhe çfarë shkolle të lartë ka, çfarë ekspertize ka, përveç se e mbaj mend që u shfaq papritur në Bashkinë e Tiranës. Dhe nuk paska për ekonominë, nuk paska për infrastrukturën, Partia Socialiste një njeri që të verë të ulet atje dhe të vazhdoj punën dhe të firmos dhe të vazhdoj, por na që nga lidhur me një emër të përveçëm, dhe kjo na që nga procedurë, shumë bukur, është emri i përveçëm. Emri i përveçëm, zëvendës kryeministre, ke marrë gjithë këto, gjithë të mirë besim, nga partia më e madhe, nga parlamenti, nga votat, nga të gjitha. Shko moj zonja aty dhe përballu me drejtësinë. Kjo qëndron. Përballu dil më e fuqishme, bëu kryeministër, dil e pastë. Këtë që the qëndron. Me këtë jam dakord. Po çka të them tjetër se jo, kjo qëndron. Unë s'kam asgjë kundër kësaj. Ajo që nuk po kuptoj. Dëgjoj, nëse ti jep këshilli të ministrave. Jam dakord me këtë që the ti. Pushtetit imunitet. Kjo qëndron ku. Problemi është ku pengohen hetimet kështu. Arber, nëse ti jep pushtetit imunitet, po pse më kush e bën Po se ja punë ka dhënë ligji, nuk e ja punë. Nuk i ka dhënë ligji, ma nxjerr ligjin. Ma nxjerr ligjin, vetë deputetit i ka dhënë. Ma nxjerr ligjin. Ma nxjerr ligjin, deri në orat politike që bëjnë këta. Kjo është shumë e thjeshtë për mua, edhe sikur gjykata, le që është filmi i mbaruar, sepse vetëm po t'jenë shmendur, dhe ti po thua jo po gjykata kushtetuese. Fakti që janë ndarë 4-4, tregon. Këtë se dim. Tregon. Këtë nuk e dim, pori. Po ja pra do ta shikojmë. Por dhe sikur ta rrëzoj gjykata kushtetuese, domethënë Spakun, nuk ka asnjë gjë, faktin e ka brenda Belinda. E ka brenda Belinda, e ka brenda Edi Rama, e ka brenda në kasaforte mbani Kopeleshi, e 16.000 faqe fakt i kanë brenda aty në kuvent, dhe ato të jenë burra të dalin dhe t'i mbrojnë. Jo po kam afat tun 3 muaj, thot ai, ta shqyrtoj. Mere mo vëlla, lexoje. Ata dhe sot e kësaj dite, e kupton sa e turshresh, dhe sot e kësaj dite nuk guxojnë të shikojnë se çfarë ka aty në dosje, budalleqet e Spakut, shpifjet e Spakut, të mbrojnë motrën e tyre, bashkëpunëtoren e tyre, deputetën e tyre, t'i marrin, t'i studiojnë, dhe kur të vi puna të thonë, dëgjon, Spaku ja ka futur kot me këtë kërkesë, se kjo nuk e meriton heqjen e mandatit. Por kanë frikë edhe t'i lexojnë, se kanë marrë urdhrin mos e prek me dorë, se do ta mbrosh si qorë, se ka urdhëruar Edi Rama, ka urdhëruar partia, është bërë partia bunkere korrupsionit. Po merr në qafë, po bën pis pësen, më vjen gjuna për gjithë majtës, ju vjen turp të majtëve. Sepse po marrin në qafë edhe emrin e partisë dhe po i vën një njollë për një individ, që s'është as socialiste madje. S'ka hyrë si socialiste fare në pushtet.